Hallelujah. Hallelujah. Por të thot dikush, unë dua Perëndin, dhe oren vlajnë vet është gënjestar. Por të thot dikush, unë dua Perëndin, dhe oren vlajnë vet është gënjestar. Një Gjoni, 4, 20, pjesë e parë. Ne dim nga një Gjoni 3, 18, kur thot të mos duam me fjalë, as me gjy, por me vepra dhe në të vërtet. Me vepra dhe në të vërtet. Edhe, besoj është mirë të pysim Zotin. Zot, kur kam unë të gënjestrat, në jetën time, kun I them që unë e dua Perëndin, po kur kam urrëtie në zemrën time për vllain. Prandaj, let lutemi, let kërkojmë, let lutemi, dhe pastaj let dëgjojmë atë ne kërkojmë për frymën tënde të na bindë kur ne kemi urrëtie në zemrat tona për vlezrit, për motrat, për kushdo që mund të jetë. Të lutëm Zot, ne kemi nevojë të dimë kush janë, edhe ne lutemi në emër të Jesu Krishtit. Dhe tani le të gjithë të qëndrojmë, si them, në heshtje për para Perëndis, për të dëgjuar. Vashtojmë, edhe pa tjetë kur Zoti na bindë për diqka, është mjë të pendohemi, edhe në që se ajtër tonë të regullojmë këtë mërëdhënje, po pa tjetë të regullojmë zemra tonë. I bekoj me një të djelë plot me bekimet e Zotit,